janë përdorë yllësi të ndryshme. Për shembull, rreth 3000 vite më parë, ylli kryesor që drejtoheshin anijet nuk ka qenë ylli polar. Dhe kjo për shkak të precesionit të rrotullimit të aksit të tokës, i cili domethënë në vite lëviz. Pra, derisa bën një rrotullim të plotë dhe një rrotullim i plotë i aksit të tokës bëhet për afro rreth 26000 vite, që do të thotë në kohë të ndryshme ylli që tregon veriu nuk është i njëjti. Pra sot ne kemi yllin polar. Dhe ylli polar, domethënë shërben për të orientuar drejt veriut. 3000 vite më parë nuk ka qenë ylli polar. Në kohën e ndërtimit të piramidave nuk ka qenë ylli polar, ka qenë yll tjetër. Pra rreth 3000 vite më parë ka qenë ylli Draco, i cili shërbente si drejtues për veriun, domethënë e asaj kohe. Pra anijet drejtoheshin me një yllësi tjetër. Ka për shembull shkrime të lashta në kohën kur Pompei lundronte. Pyet një marinar të tij dhe i thot si orientohesh në det, dhe i thot orientohem me yjet, të cilët nuk pra yjet të cilët qëndrojnë gjithmonë në horizont, sepse ka yjet të cilat janë afër yllit që është në drejtimin e aksit të tokës, të cilët nuk lindin dhe nuk perëndojnë, pra janë gjithmonë të dukshëm. Sigurisht gjatë ditës ne nuk i shohim për shkak të ndriçimit diellor, por gjatë natës ato janë të dukshëm dhe thash ata as nuk lindin dhe as nuk perëndojnë, sikurse është ylli polar i cili gjithmonë është atje. Gjithmonë pra në çdo kohë ne e shohim atë. Profesor, se ju sollët shembull nga lashësia apo shumë shekuj vite më parë, po sot në kohën moderne, sa hyn në punë vërtet yjet për një detar? Ky është diskutim shumë interesant, në fakt ka ndodhur dhe ka ndodhur jo pak, ka ndodhur në shtete shumë zhvilluara, për shembull në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 2006 pati një diskutim të gjerë. Teknologjia u zhvillua, sot ndofta dhe me një celular në çdo kohë gjejmë pozicionin tonë në mënyrë shumë të saktë, me saktësi ndofta disa metra. Pyetja është për çfarë na duhet astronomia? Do të thënë, sepse normalisht që të bësh një përcaktim të vendolljes së anijes apo të vëzhguesit me metoda astronomike është një ushtrim pak i gjatë, sepse ti do bësh më i sigurt. Absolutisht këtu dua të dal. Është një ushtrim pak i gjatë sepse sigurisht i bën matjen e lartësisë së trupit qiellor mbi horizontin, pra bën lartësinë këndore të trupit qiellor mbi horizontin e detit dhe pastaj të duan disa tabulime, disa llogaritje për ta le të themi sjell këtë matje që ke bërë në parametrat e duhur dhe pastaj për ta krahasuar me ato që ne quajmë efemeriset e trupit qiellor. Dhe nëpërmjet metodës së interceptit, është një metodë e përshkruar në tekst, ne bëjmë pastaj edhe llogaritjen e pozicionit. Është një metodë e gjatë, por është një metodë e cila nuk të lë kurrë në balt. Është një metodë e cila domethënë përdoret. Çfarë ndodh sot? Pra, kthehem tek ajo që thash në fillim, tek diskutimi që u bë në vitin 2006 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vendosën që astronomin ta quajnë një lëndë të tejkaluar për shkak të zhvillimit të teknologjisë, për shkak të GPS-it, për shkak të gjithçka tjetër që është rëndësishme. Pra nuk mësohesh më në Akademitë Navale në Shtetet e Bashkuara. Gjatë kësaj kohe ndodhen disa incidente. Disa nga anijet luftarake pësuan blackout në mes të oqeanit dhe pikrisht ishin këto kapitenet e vjetër, oficerët e vjetër, të cilët kishin njohuri astronomike dhe bën përcaktimin e anijes, vendodhjes së anijes nëpërmjet metodave astronomike. Mëtej, ndodhi pastaj në kohën e luftës së gjirit persik, diku në kohën kur u rritën tensionet, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët komandojnë satelitët e GPS-it, pa paralajmërim, fikën GPS-et. Dhe ajo bën që anijet që ishin të varura nga GPS-i në një moment caktuar u gjendën domethënë pa informacion, pa pozicionin e saktë kështu me radhë. Pra, sigurisht që teknologjia është shumë e saktë, është shumë e mirë, por ne jemi të ndërvarur, sepse në një moment të caktuar, nëse ndodh një gjë e tillë, absolutisht ti ngelesh domethënë në mes të asgjës. Sot ka dhe një problem tjetër shumë të madhë. Pra përveç, le themi, rritjes e tensioneve geopolitike dhe tensionet geopolitike sot mund të bëjnë që për arsye sigurie, për arsye caktuara, sërish mund të vendoset në një moment caktuar fike e GPS. Pa. Dhe ti sërish, pra të gjitha anijet që janë të varur nga lundrimi elektronik, le themi, sigurisht që mund të ngelen, domethënë të paorientuara. Sot po flitet shumë për anijet autonome, për IoT, për Internet of Things.